rreth këtyre investime. Po cili është qëllimi i bashkëpunimit me median? Të fuqizohet mediumi, të ndihmohet televizioni i gazetarëve, apo cili është synimi juaj? Sin mjerë e cili? Janë shumë qëllime. A, për të përkrahur gazetaret. Habitin dhe letësën 2-3 janë fisë shtelt. 2-3 vitit e fundit kam parë se në Kosovë. Sufi sahen. Shumë qëra. Projekte. Shumë projekte. Vje in Deutschland gar nicht kennen. Ka të cilat ne në Gjermani asë që i njohim. Dhe këto projekte, këto gjërat, ne dëshirojmë t'i bim në që t'i plasojmë në media, të bisedojmë për to, dhe pastaj edhe t'i transmitojmë edhe në Gjermani dhe në Zvicër. Që për njerëzit të cilët jetojnë atje, edhe për njerëzit të cilët jetojnë atje. Për shembull, në Bayern, am Chiemsee, das kennt mich nicht. Noch, ist Lichen, Chiemsee. Ich Berggasthof. Und da habe ich Personen hier kennengelernt. Atje kam njohur disa njerëz të cilët. Këtu kam njohur disa njerëz të cilët prodhojnë mobilje jashtëzakonisht të mira, orientit të mira dhe kam marrë oferte të mira për kam shtëpizën time të cilën e kam në afër liçenit dhe ato janë jashtëzakonisht të mira, më të mira se sa në Gjermani, të cilët i kanë punuar mirë dhe për të cilat ne në Gjermani, në Zvicër nuk kemi njohuri se ekzistojnë, prandaj për mes këti kanali, ne dëshirojmë që prodhimet e Kosovës ti njoftojmë atje për ato se çka ka këtu, se çka prodhoni jo këtu, në mënyrë që ta ndihmojmë eksportin. Dhe këtë do ta dëshirojmë ta bëjmë përmes kanalit 10. Lidhur me këtë, sepse për biznese tjera, për fusha tjera, do duhet të flasim edhe më gjerësisht. Po cili është synimi të mbërrihet me televizionin e gazetarëve me kanalin 10? Marë parasysh se televizioni gazetarëve nisi si një iniciativ e vullnetit të gazetarëve për të ndërtuar një alternativ mediatike 4 vjetë më herë. Tani arrin një partneritet me juve si fondacion BKI. Synoni zgjerimin e televizionit atë jashtë. Kjo nënkupton në rajon, në Shqipëri, në Maqedoninë e Veriut, apo edhe në Gjermani, edhe në Zvicër, edhe në Austri, edhe atje ku jeton mërgata. Mërgata shqiptare. Qëllimi është që këtë kanalin 10, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri, në Gjermani, në Zvicër, në Austri, që ta zgjerojmë atë. Ideja është që edhe të kalojmë në sferën e radios, deri tash kemi pasur televizion, ndoshta do të kalojmë në radio. Kemi pasur disa biseda, por do të bëjmë gjithçka që është e mundur që me kanalin 10 të përkrahim atë, ta sjellim jashtë dhe ta rrisim atë. Dhe, natyrisht, gazetarët të kenë më shumë partner për bisedime, për intervista, që do të vinë në Kosovë, që do të sjellim në Kosovë, dhe këto do të arrisim përmes kanalit 10 dhe prandaj, qëllimi jonë është kanalin 10 të bëjmë numri 1 në Kosovë. Zoti Kraus, kjo është një iniciativë shumë unike, e juaj, por edhe partneriteti me televizionin e gazetarëve është jashtëzakonisht shumë unik, këtë duhet të thënë, për arsye se ndodhë për herë të parë. Por më intereson më shumë, edhe ndoshta edhe publiku të intereson shumë më shumë. A e keni njoftuar ambasadën gjermane këtu në Prishtinë, ose organizatat që përfaqësojnë ose mbrojnë interesat e bizneseve